vate, oh, oh, Marova, oh, oh, na mi zip, di që a ka dërman, po hapini këto kondicionerët, hapini, se plasa, vdiqa, Marova, nuk e shikoni që po bulzoj këtu, Marova, vdiqa, plasa. Ua? Ua? Aromë shtëpije, aromë ambientesh. Bargello, ua, shi. Shi që bëhet këtu të tavolina, shi. Shumë lojshmëria, aromash, parfumesh. Dhe jo vetëm kaq, po edhe shumë produkte të tjera, një gamë madhe nga Bargello. Parfumi është dopsia ime. Dhe duke qenë se kam dopsi, unë do të aprovoj një parfum tani. Më doli dhe merim, ha? Zoi, gizili. Shumë faleminderit Bargellos që e ka zbukuruar tavolinën dhe na vjen kaq erë mirë studio. Është dyqani më i ri që është hapur në Tiranë, dyqani parfumeve, mund ta gjeni në bulevardin Bajram Curi, afër me kinema Agimin. Epo! Dhe me këtë duart rokitje, ne po e nisim emisionin e sotëm me një gëzuar festën e Kurban Bajramit. Gëzuar për të gjithë besimtarët musliman, katolik, ortodox, ose bektashian, cili do qofta i gëzuar festën. Është dita kur Abrahami apo Ibrahimi kishte mbajtur premtimin në Zot se do të bënte kurban djalin e tij. E duke parë besimin e fortë që kishte, Zoti ia fali djalin dhe në vend që të bënte kurban të, i tha të bënte kurban një dash. Gëzuar për të gjithë ata që besojnë në një Zot të vetëm. E po tani që e kemi qikqef mishin e qingjit ne shqiptarët, e kemi. Let jetë Kurban Bajrami, let mos jetë Kurban Bajrami. Me gjitha të katë tjerë që për festën e Kurban Bajramit mund të dhurojnë, mund të fali lekt njerëzve që janë më të varfër, ose mund të i dhurojnë dhurata nga më të ndryshme, veshjet, po unë shpata një. Do veshje ti? Ska për ty, nuk ka, po deshe vetëm parfum, veshje ska. Mario, ta blen Mario. Po unë shpata njërë tani, unë jam mirë të mishë i qingjit, se është edhe vakt darke, këshu që edhe po na hajt pak, apo jo shpirti i mamit, mirë, do ha me mami. Ndërko, letë ndjekim pak sovranin. Gëzuar festën e Kurban Bajramit të gjithë besimtarve musliman. Ne sot kemi dalë të pyesim njerëzit se çfarë veprimi të mirë kanë bërë në këtë ditë të bekuar. Zan Spiropali, gëzuar festën e Kurban Bajramit. Gëzuar dhe juve, çdo të mirë. Një veprim të mirë që keni bërë sot? Sa po isha për vizit të kreu i komunitetit musliman dhe gjej rastin t'i uroj gjithë besimtarët për këtë ditë, sa më shumë paqer, begati, tolerancë. Faleminderit. Allora, ho dato la mancia alla cameriera. Può essere? Che brava! Okay. Allora oggi farò meglio. Ok. Kurban Bajramit. Nuk jam musliman. Po pse mikën për herë me vrap kur të kap? Jam veta. Po pse mikën për herë me vrap po them kur të kap? Pse më ikën me vrap? E kap. Pse më ikën me vrap për herë? Po më ikën vrap sa nuk na njohin. Më thua një veprim të mirë që ke bër sot. Sa kam bër? Ha një veprim të mirë që ke bër sot. Me plakën u pushtova. Sa bër me plakën? U pushtova. Si u pushtove, u puthe? U puthe. A, bre seks? Po, a ju si, e? Jo, seks, ne imi plejt. A mund më thonë një veprim të mirë që keni bërë sot? Sot asë një gjotë mirë, më thonë drejtën. Sot sa po jemi bërë gati edhe po shkojmë të hajmë drejt, bëjmë festën. Po, dhejë në darë, keni plan të bërë një veprim të mirë, human, ba mirës? Në plane, nuk isha gjotë, më thonë drejtën, po si dijet qa dali për para. Po që që mund të bëjmë një barmirësia dhe do e bëjmë. Gëzuar festën Kurban Bajramit. Pra shëmë vjetë, amë këtë alekjeshe. A, oke. A kemë bërë ndo një veprim të mirë sot? Kam bërë të mirë, kam hëngra pi kafe me nusën, tajme për qefë, tajme. Jo, veprim të mirë për dikë, që ke ndimuar dikë, ke të një fjallë mirë. Në më këtë alekë, nuk kam është të manë. Po më në s'ka gjo, për qefë tatë. Për qefë, nuk kam, i kam një kafe raki, diku ishme të respektu të i vla. Keni bërë ndë një veprim të mirë, sot? Wow, të gjondat leta. Gjondat leta? Po. Po, a i ke bërë, me qëndë leta? Po, e rrinë një gru atë e plakë, edhe i rrëndë që.
Zonj, mund bëj pyetje lutem? Tani, gëzuar festën Kurban Bajramit, unë pashë kësaj zonjës ju dhatë një sanduiç. Po. Se për këtë doja të pyesja, më thuaj një veprim të mirë që ke bërë sot me këtë festë, por unë të pash duke i dhënë një hamburger zonjës. Si që ani? Zonjë? Nuk mundem. Se, çfarë keni? Asnjë gjë lutem. Zonja filloi duke e qarë sapo ne pyetëm për këtë veprim të mirë që bëri ndaj zonjës e cila është duke lypur në rrugë. Dhe na preku dhe ne, por nuk e morëm vesh sepse u prek aq shumë. Keni bërë ndonjë veprim të mirë sot? Çfarë veprim? Kam bërë. Ha, çfarë ke bërë? Kam bërë, i kam dhënë disa ve, një dy gjëra. Para. Kështu, bëjte për të ngrënë. Edhe, okay, u ashtov zoti. Rof, faleminderit. Zoj, gëzuar festën Kurban Bajramit. Unë do të pyesa, keni bërë ndonjë veprim të mirë, por ne sapo ju pam duke bërë një veprim të mirë sot. Faleminderit, faleminderit. Gëzuar për shumë vjet. Ju ashtov zoti. Inshallah. Keni bërë ndonjë veprim të mirë sot? Sot kemi bërë byrek. Kemi marrë çik mishqingji. Jo, veprim të mirë ndaj dikujt tjetër. Ja, sot s'kam bërë gjë, tash i dole. Po deri në darkë ndonjë plan bësh ndonjë veprim të mirë? Ma bëjnë mua. Ti pritet ta bëjnë, jo të bësh. Prit ma bëjnë. Okej, okay, shata bëjnë zonj. Inshallah, faleminderit. Gëzuar festën e Kurban Bajramit. U gëzuar të shqiptarëve. Ke bërë ndonjë veprim të mirë sot? Veprimi më të mirë. Po, ngrita mora des, u pala, vetëm bëm përshypje e hekurat e Erion Velis. Cilat hekura? Ah, ke, do kemi spektakl aty, do kemi Enrique Iglesias, do kërcim, do e tundim. Lalieri, si qepit. Or, edhe unë i qepit se do shkoj, kam paguaj 200 euro bilet ke VIP area aty, ta shove Enrique nga afër. Po kam dëgjuar Berishën që thotë maksimumi i etik 200 euro për të varë për i të obla. Si mund të kërcesh e mos të ndjesh? Po, do rri gjithë muajnë pa bukë, ato legit që i ke Enrique këtu, kërcej, mësoj dhe pak spanjish me këtë rast dhe ja, më pak, jetë o jetë. Kopshi zoologjika, do rethoj të të sheshi Skënderbej? Nuk e di, nuk e di. Brenda çmimit? Nuk e di. Si thosh gëzuar, do të kesh të japësh lek. A, unë do të t'jap lek tani? Po, kujt i morë? Gjithë to para që keni ju televizionet. Ku i kemi më? Ju televizionet? Ku janë? Ore, gëzuar festën Kurban Bajramit. Po me çata festojmë? A, më thuaj, me çata festosh? Me çata festojmë, ju e dini që në mërni. Okej, okay, zotrike, bërë ndonjë veprim të mirë sot? Qartë bëjt? Ma thuaj ti. Shqipëri vetëm keq bëhet, asgjë mirë. Edhe për festën Kurban Bajramit? Gjithmonë. Po, kemi bërë. Çfarë? Kemi uruar gjithë farefisin, gjithë njerëzit. Jemi të herët, ka falë se banë. Ha? Falë bëramin. Shpata për dhonë njerëzit i qërasa, e këta? Edhe është me gjithë zemë, gjithë shpirt, mbi gjithë jemi njerëz i herë. Mm-hmm. Edhe kolonë e thotë që falu i jepë. Po thonë, është festa që jo dyhen vitë për shumë bëramit. Më thua një veprim të mirë që keni bërë sot, zonjë? Sot? Po. Pusheva dy binjak, mm-hmm. I lava, i shetita, edhe pashkujtë është i të hajë barami shpitime. Njërë ju nuk du të bëjë sot, du të bëjë prej për barami shgjë e modhe, edhe unë i kam dhënë të gjënë që kishe për thamë. E pra të dashur shikues, folur për të pjesën e bamirësis në këtë ditë feste të Kurban Bajramit, që ne duhet jemi më të dashur, më tolerant, duhet jemi më bujar. E shkova në shesh, aty kam një nën që unë gjithmonë shkoj edhe i dhuroj, i falë diçka, mirë po kësaj radhe vendosa që të qëndroja larkë dhe të shikoja. Ndërko, kalon një vajzë, shkon dhe i jep një qese me patetina. Tha shumë mirë, ditë feste, Kurban Bajrami, bëjmë mirë, dhurojmë, falim. Dhe vetëm pas pak qastesh, nga shkurët dalin dy alamet qunash, që i afrojnë, edhe aty mendova. Nuk ka më mirë, nuk ka më begati, se në këtë fest. Këta quna do t'a kenë marrë këtë nënën, do t'a kenë quar në një restorant shumë të mirë, do t'i kenë shtruar një drek shumë të shishme, po i kanë dhënë edhe mishqingji, po e kanë shoqëruar me një gotë verë, që gotë verë themun, gotë verës nuk lejohet, është haram për Kurban Bajramin, po ndoshta i kanë dhënë të pinë ndonjë pije me gaz, ose ujë, pastaj mund t'i kenë ofruar ndonjë salat qezar, mund t'i kenë dhënë ose ndonjë salat me fruta deti, ku shkon salata e frutave të detit me mishin e qingjit, shthemun. Po mi më ja kanë dhënë se ndoshta nuk ka pasur mundësi t'i provoj ndonjëherë këto ushqime. E ndoshta e kanë marrë nënën, i kanë blerë një fustan, i kanë blerë ndonjë palë këpuc, e kanë bërë fiksi ajo kënga që është për Bajram. Ta te du fuston, ta blen tata për Bajram, ta te du këpuc, ti blen tata me majuc, mirë po,
Qunat e kishin kapur tekstin e këngës në këtë moment që un do e demonstroj tani. Balota bake, balota uke, e morin plakën, e qojnë sa uke. E që thoni ju, këta dy djemt e morën nonën, e ngritën prej leckash dhe pot mos kishte qënë klismani, ne nuk do t'a gjenim as në sa uke. Më falë, po bëndë një veprim kjo zonja? Po, po. Qa veprimi, po bëndë? Si e mirë. Mirë si e një, ku që e një? Para e punës i e fytë si e. Po, si e një, gëzuar festën Kurban Bajramit. Po, gëzuar qofsh. Po. Mu t'a eqës pak mikrofon? Po. E dhe kamerë. Pse nuk bëtë krypi zonja të? Jeni duke na filmuar. Jo, jo, zonjë, pluta, mosu qo, mosu qo, ullu, ullu, ullu. Ullu se zbëmë bëna si veprim palishëm. Pse duhet ikte zonja nga këtuo? Jo, jo, ullu, pse? Pse t'për zonë? Ullu, ullu, ullu. Zonjë, ullu, ullu. Ullu se jam unë këto. Ty, zonjë, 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 rina ty. Si? Fito, ja. Po rini këtu, më falë duhet qëtë se zbëm? Do vi prap. Po s'ka gjë se jam unë këtu, ri këtu, sa t'jem unë lyp këtu, sa t'munde, zonjë. Do jem unë këtu me kamër, po do jem unë me kamër këtu. Ri lyp sa t'jem unë. Zonjë, ka shfrik i keni? Do vi prap, prap do vi. Po jam unë këtu, le t'vim prap. Gëzuar feste në Kurban Bajramit dhe si që patë zonja cila ishe duke lypur, disa persona që nuk nga prezentuan se kush janë, e quan nga vendi lypjes dhe i thanë që nuk mund të lypi këto. Gëzuar festën Kurban Bajramit gjithëve. Qyqa e pa skandaluar Lali lypjen, qyqa, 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 dhe unë që mendova se e përshka këtë gjëndjes time nuk në e lypë më njëri, qyqa, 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 që është kjo, ua, tani po e marrë vesh që Bashkia e Tiranës pa skandaluar lypjen. O shtet, si një qytetare e thjesht që jam, po ju bëj një kërkes. Me që e legalizove kanabisin, legalizoj dhe lypjen të paktën se ka njerës që vetëm në përmjet të lypurës jetojnë, han buk. Dhe me që neve gjadave na e dëgjojnë fjallën, ju kujtohet parku i famshëm i Kavajës në 3D, që në gjante si ato kopshtet e varurat të Babilonis, po që në realitet ishte si kopshi i Lirisë, e shohim dhe e rikujtojmë bashkë. Ndodhem në qytetin e Kavajës dhe konkretisht tek parku rekreativ i qytetit të Kavajës. Punimet për ndërtimin e këtij parku kanë filluar në vitin 2019. Sipas dokumentave të tenderit, punimet për ndërtimin e parkut janë të ndara në dy faza. Faza e parë e këtij projekti ka kushtuar 570 milion lekë të vjetra, ndërsa faza e dytë ka kushtuar 250 milion lekë të vjetra. Në total, të dyja fazat kanë kushtuar rreth 820 milion lekë të vjetra. Burimi i financimit për ndërtimin e këtij parku janë grantet si dhe lekët e Bashkisë së Kavajës. Po të shohim në dokumentat e tenderit të specifikuara janë: këndi lojrave për fëmijë, fush basketbolli, kënd argëtimi për moshën e tretë, kosha për mbledhjen e mbeturinave, vazo lule, stola pushimi, gjithashtu janë edhe dysha tërvan. Të gjitha këto, të cilat i ka të parashikuara projekti në letër, ne do të shkojmë t'i kërkojmë tashmë tek parku. Si fillim do të kërkojmë këndin e lojrave, i cili sipas projektit është ndarë në dy kënde, këndi i madh i lojrave për fëmijë, i cili përfshin grup moshat 6 deri në 14 vjeç, dhe këndi i vogël i lojrave për fëmijë, i cili synon grup moshat 3 deri në 7 vjeç. Kush këndi lojrave? Këndi lojrave? Në për lokale është. Këtu në park? Këtu në park nuk ka. Po këndi lojrash për fëmi? Jo, s'ka. Ka këndi lojrash këtu? Jo. Nuk ka pasur fare? Jo. Sikur se e shikoni, këto janë shtyllat e ndriçimit, por nuk janë në gjendje pune. As kjo. As kjo. Gjatë rrugës për kërkimin e këndit të lojrave për fëmijë, ne u hasëm me këto shtylla, të cilat do të shërbenin për ndriçimin e parkut, por as këto nuk punojnë.
Në projektin e këtij parku janë parashikuar 4 lloje stolash për t'u vendosur në këtë park. Po se ku ndodhen ato, ne do të fillojmë t'i kërkojmë. Po, çfarë mungon? Në stol. E bëj xhirën e shkurtën ose më shtetem në një shtyllë. Kjo i madh i bukur kjo, po s'ka stola. Ku janë stola? Së di, atë di bashkia, s'dim joni. Ne kena kërku, kena bo lutje, i kena thonë gjaqe, ta veri qik stolet. A kanë qënë më përpara? Jo, s'kanë qënë. Një detaj tjetër i rëndësishëm për këtë park janë edhe vazot e luleve, të cilat janë propozuar në projekt që të vendosem pranë stolave të pushimit. Po këto nuk po i kërkojmë, pasi ne nuk gjetëm stola pushimi, jo më vazo lulesh. Në këtë projekt janë të parashikuara edhe dy shatërvanë të cilat i gjetëm. Në letër, shatërvanët duken kshu kaq bukur, ndërsa në realitet shatërvani, njëri prej tyre, nuk ka ujë. Shatërvani tjetër po shohim që ka ujë, por nuk ka vetëm ujë. Ktu mund të gjesh plera dhe shatërvani. Më tepër i ngjan një vaske me ujë dhe plerash, sesa kryen funksionin për të cilin është ndërtuar. Gjetëm vetëm një banjë, po hajde shikoni gjendjen e kësaj banje si është. Për të përmbushur nevojat e përdoruesve të biçikletave, në këtë park është parashikuar edhe një biçikletë mbajtëse, e cila do të shërbej si strehës për të mbrojtur biçikletat nga shiu dhe rrezet e diellit. Po ku është kjo? Të shkojmë ta kërkojmë edhe këtë. Ne gjetëm një biçikletë e cila është lidhur mbas shtyllës. Çka na bëri të kuptojmë se në këtë park nuk ka biçikletë mbajtëse, ashtu sikur se thuhet në projekt. Sa i përket këndit për argëtimin e moshës së tretë, janë parashikuar kënde shahu. Të shkojmë t'i kërkojmë se mbas e kemi fat dhe i gjejmë. Këndë shahu për argëtimin e moshës së tretë nuk gjetëm, por ama syrin a kapi delet që pokullosin. Ndoshta ne kemi shkuar në një kohë të vështirë në bashkinë e Kavajës, pikërisht në kohë zgjedhjesh, por vet ata na premtuan se kopshti do të ishte siç ishte në 3D, me lodra, do të ishte me parqe, do të ishte me stola, do të ishte me banjo. E shohim dhe rikthehemi sërish në studio. Operatori ekonomik që ka fituar dy tenderat për mbikëqyrjen e punimeve të dyja fazave është Margarita Kodra. Po? Alo, zonja Margarita, si e? Mirë, si e? E lam që të flisnim për punimet, mbikëqyrjen e punimeve, për stolat, ishin në... Jo, jo, nuk janë. Nuk janë? As stola, as kosha, as... Të thash, ne kemi pas vetëm ndërtimin. Ti mund të kesh parë, nuk e di te në preventivin e punimeve që kemi pas ne për të bërë, nuk janë. Po si nuk janë, se dokumentat e tenderit janë standard, si është e mundur kjo? Po tani duhet të kuptosh që në ndërtim ka një preventiv punimesh, ajo kompania, për shkakun kur fiton një procedurë, ka një preventiv, ka zërat e punës që duhet realizoj. Po çfarë zërash kanë atë preventiv? Është vetëm ndërtimi, ka qenë ndërtimi, se ajo ka qenë ishte reparti i vjetër dhe është kthyer në park. Në projektin e objektit, në faqet, në ndonjë nga faqet e projektit, ndoshta mund të ketë patur, nuk e di, janë ato faqet zbukuruese se që i vejnë këto faqet e para. Por, kompania, kur hynë në një procedur prokurimi, punon me një preventiv punimesh. Tani projekti mund tjetë, mund thua është ti, mund ketë edhe gradacel, po qëfar kënë në preventiv për të bërë? Po me mirë mbajtjen ati parku, kush meret? Me mirë mbajtjen e parkut me mos i dretëri shërbimesh. A keni shkuar e keni parë parku në qëfar gjëndi është? Po, është duke u pastru, duke u punu, edhe aktualisht. Kanë qenë duke pastru sot që në gjesë, dhe e nga orët 1-2 nuk keni për të rritë, të pastruat edhe nesër, gjdo ditë po me parku po meret. Që në mëngjes kam qenu, aty tek parku dhe nuk ishte asnjë që pastron të parkun. Një tualet me zorgjeta dhe ai ishte i papërdorshëm, ishte shumë i pisët, gjithë mbeturina, shatërvani, gjithashtu njëri punon të tjetri jo.
pëj. Po? Tani, unë pëj u them që po merë me sisteminu dhe pastrimin e parkut. Po me mund zini për dy ditë ajo shikoni. Edhe ta shifni, është pastru, pësë është pastru këm këtë parku. Unë, personalisht, kur kam parë rezultatet e votimeve të 14 majt për bashkinë e Kavajës, sinqerisht jam prerë. Sinqerisht jam prerë se mora vesh për humbjen e ish kryetarit të bashkisë që ishte i Partisë Socialiste, po jo për gjë të thash na ngeli premtimi varur. Po kush ta lë varur? E ka marrë në dorë situatën kryetari i ri bashkisë Kavajës, që është i Partisë Demokratike, sepse në Kavaj fitoi Partia Demokratike, dhe e ndjekim pak premtimin. Mirë. Dy javë pas betimit të tij si kryebashkiak i qytetit të Kavajës, Fisnik Qosja rendit ndër punët e para rietëzimin e parkut rekreativ të Kavajës, që emisioni Xhadat e denoncoi vetëm pak kohë më parë. Në statusin e tij në Facebook, ai shprehet se: Parku rekreativ i Kavajës është një ndër projektet e mia më të dashura dhe një premtimi imi për qytetarët më 14 maj. Kemi nisur punën për fazën e parë të rjetësimit të këti asetit të çmuar për familjen Kavajase, i cili për turp ishte lënë të rësisht në mëshirë të shkureve dhe plerave. Parku i qytetit do të jetë një hapësirë unike në llojin e tij në të gjithë Shqipërinë dhe ne po punojmë natë ditë pa ndalim për ta bërë sa më shpejt realitet këtë projekt, u shpreh kryetari i Bashkisë së Kavajës. Gjithsesi të dashur shikues, nëse kryetari e vonon ta bëj realitet premtimin për parkun e Kavajës, ju mos harroni të sillni denoncimin këtu tek Xhadat në numrin e telefonit 069 35 44 4 6 7. Ja, për shembull, në redaksinë e Xhadave është një zotëri i cili ka 1 milion halle. Ai së pari ka aksidentuar këmbën e tij. Më pas këmba është ngrënë nga gangrena dhe duke qenë se gjendja e tij është përkeqësuar, mjekët janë detyruar që t'ia presin këmbën. Do thoni ju, e po shqyqyr mbaroj me kaq dhe më keq nuk ka ku të shkoj. Jo, jo, ka akoma edhe më keq, sepse mirë këmbën ja pren, por i kam prerë edhe kempin. Unë që vëm Gjafruca, po shkujgje. Bypassin e parë e kam bo me 21.9.2009. Bypass. Kjo kom ka ardhë bypass gjithmon deri këtu. Ka jetu 5 vjetë me këtë bypass, mas 5 vjetë është prej këtu. Ka bi gangrena, ne da i muaj në spitalin në Tiranë, spalën që am i bon, të dhe doktori nuk ka rrug tjetër. Përfundimisht, vendosin me ba operacion 2014. Koma është prej, u erë se erë kjo të ashti, erë dhe u paralizua të kjo kjo kama dhe kjo dorë krejtë. Erë dhe me dhe ta nga unë. Ta është mrapa nuk paralizu kjo tjetëra, ta është këta nga kapë gangrena. Nuk funksionon gjahu fare. Me 2015 në kam marrë kambin. E kam pas me marrë, me paket. Edhe më kam shku pa paket, e kam marrë pa paket deri me datën 21. Me 21 qershor 2021 ma kam një kambin edhe se kam marrë kemba s'ku gjithar jetë s'ku gjithar. Me firën vetë, të të komunë, s'filë nda, du të me shku në Tiranë, komision. E i zubë bëna gati shkova, doktori, hajde, thot Gjokluca, pse e ke prej kamen? Ka zonë makina një vit para, 2009-2008, ma ka thuj këtë kam, komplet, kam shku e kam futën në Alqin, në Lesh, edhe u shtërgu kam o blëfu, edhe mas të të muaj shumë ka ka trambuza. E i thashti, jam, kam bërë operacion dhe pas më ka bërë të shfilani, mas 5 vjeç, së duroj ma kama, e kapi gangrena, edhe u prej kama. Kjo u paralizua, thot mua, thot, që e kamen, unë e kishëm në kërroj, thot. Edhe me dore majtë aktu, e që vaj fje. Edhe më thot mua, thot, ti thot, a ke bërë protezë, a ke protezë. Ta është protezën e kam të kjoj dhe shtratit, ka 6 djetë ta është që janë bo në Itali dhe s'ka mujtë me mu asë javë. Pse? Ta është nuk puno kjo. Ta është që ku kje, shife. E shofa, shofa.
Isha i doktorit tjetër, hajde ta del për jashtën. Përgjigjen të ta marrësh te komuna. Përgjigjen e mora nuk e përfiton kembin. Kjo e paralizume, kjo e preme, se një qarrumë. As për sënë, as për kujon, as hoxën invaliditetin. Dhe me një, qërëshor janë bënd dy vjetë. Me shpresën e mirë që qytetarit Zotit Gjok Luca t'i rilidhet sa më shpejt kempi, ne do t'kalojmë për një hapësirë të shkutur publicitare, por ju mos u largoni nga ekrani MCN-s, pas pak tu tek gjadat me pjesën e dytë, publicitet. Faleminderit, shumë faleminderit, asa zili të kam më zoj, po si a bejt dot, nuk përthyem dot. Kemi hyrë në pjesë të dytë të dashur shikues, Hidrocentrali Lenin, ndër të parët në Shqipëri, ndërtuar me ndihmën e bashkëshortëve të dytë të komunizmit, sepse bashkëshortët e parë ishte Tito me Jugosllavin dhe të dytët Bashkimi Sovjetik. Sot quhet thjesht Hidrocentrali Lana Bregas. Po pse e përmenda unë këtë kohën e Leninit? Sepse duke qenë që është ndërtuar që në kohën e qepës, i ka nxjerrë 100 fish lekët e veta. Sot, jo vetëm që duhet të ishim me fitim, por duhet të ishim larë me flori, sepse ato nuk ka nevojë gjë tjetër vetëm për ujë shiu. Tani, një çik të larë me flori janë këta, se kam bërë një tender 45 milion lek për një makinë. Dhe me thënë, nga një anë bëjnë tender, nga ana tjetër ka një thes me detyrime për të paguar, po tamam, si që a bon zoj me Marion, hecë e mere vesh të mua bet, e shojmë që ta kuptojmë. Hecë Lena Bregas shaha me aktivitet prodhimin dhe shitjen energjisë elektrike, në pronësi 100% ujësjellës kanalizime Tiran shaha, institucion në varsi të bashkisë Tiran, ka shpalur tenderin me objekt Mjet Transporti. Fondi limit është 45 milion lek, vlerë rekord kjo për blerjen e vetëm një automjeti SUV, që si pas specifikimeve teknike, duhet jeti viti 2023 dhe me kilometrash zero. Ndërko, vetëm pak javë më parë autoriteti konkurencës bleu një automjet me të njëjtat specifikime teknike, SUV, të ri me kilometrash zero, vit prodhimi 2023, me vlerë 29.2 milion lek. E thëndryshe 16 milion lek më pak. Nga ekstrakti historik i shoqërisë Hec Lana Bregas Sha, rezulton se më 27 korik 2022 ka depozituar në qendrën kombëtare të biznesit pasqyrat financiare të vitit 2021, sipas të cilave, pavarësisht se ka të ardhura, ka 161 milion lek detyrime. Një tjetër element që del nga pasqyrat financiare të vitit 2021 është fakti që Hec Lana Bregas, vetëm për pagat e personelit, shpenzon 314 milion lek në vit. Se kuptoj arsyen pse të gjitha institucionet, edhe ato që nuk kanë punë me makinat, bëjnë tendera për makina të shtrenjta. Po që të kemi tema ne për të bërë këtu të gjadat, pra! Tani do t'ju them për një institucion që më lejoni ta lexoj sepse nuk dua që ta them gabim, është pikërisht korporata. Pra, korporata, edhe njërë është korporata e investimeve në Shqipëri. Kur korporata ja, zonja, ja. Identifikon prona shtetërore me interes për të realizuar projektin investimin, i propozoj këshillit të ministrave transformimin e tyre për korporatën. Korporata mund të mbështetet nga shteti me infrastrukturë ndihmëse. E, dëgjua zoj me Marion. E, jo për gjëse edhe gjithë shqiptarët kujtojnë se i thonë kërpërata dhe jo korporata këti institucionit. Me gjitha te, që është kërpërata? Ate, që ka bërë kërpërata? Kërpërata ka paguar miliona lek për pagat. E ka bërë shumë tendera. Dhe investime ka bërë zero. Të shi, letëshojnë pak kërpërata që ka bërë investime. Korporata e investimeve shqiptare është një institucion i krijuar në vitin 2019 me ligj të veçantë nga Kuvendi dhe sipas nenit 2 të këtij ligji, objektivat kryesore janë nxitja e zhvillimit ekonomik nëpërmjet projekteve të investimit në nivel qendror
vendor dhe rajonal, në mbështetje të politikave shtetërore të zhvillimit. Vënia në përdorim e eficiencë pronave shtetërore, kryerja e investimeve duke mobilizuar kapital shtetëror dhe ose privat. Ky institucion është organizuar si shoqëri tregtare dhe është regjistruar në Qendrën Kombëtare të Biznesit në 17 korrik 2020. Kish është në pronësi 100% të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Ky institucion nga momenti i themelimit, pavarësisht themelisht të posaçëm dhe shumë propagandë, deri më sot nuk ka zbatuar asnjë projekt, pranuar kjo edhe nga faqja zyrtare e tij. E vetmja gjë që ky institucion ka bërë deri tani janë pagat e majme të punonjësve që sipas pasqyrave financiare të depozituara në QKB shkojnë deri në 75 milion lek në vitin 2022, si dhe tenderave për bileta udhëtimesh, mobilime zyrash, pajisje zyrash dhe së fundi edhe automjete, vlera e të cilave vetëm për vitin 2022 shkon edhe në 75 milion lek të tjera. Pra në total, taksa paguesve shqiptar ky institucion me zero projekte dhe rezultate i ka kushtuar 150 milion lek. Në nëntor të vitit 2022, ky institucion shpalli tenderin për marrjen me qira operacionale të një automjeti për një periudhë 3 vjeçare me fond limit 27.4 milion lek ose 9.1 milion lek në vit. Ky tender u anullua për mungesë gare, kështu më 12 maj të këtij viti, institucioni ndryshoi mendje këtë herë duke shpallur tenderin me objekt blerja automjeti për nevojat e shoqërisë me fond limit 31.5 milion lek. Pra, nuk tenderoi më marrje me qira, por blerja automjeti. Ky tender u anullua me motivacionin nuk është paraqitur asnjë ofertë përshtatshme në procedurat me një fazë, por drejtuesit e institucionit nuk hoqën dorë, duke rishpallur sërish atë më datë 26 qershor me të njëjtat specifikime. Pak muaj më parë vetë Ministria e Financave kërkoi shkëputjen juridikisht dhe financiarisht nga korporata. Mbi të gjitha ndryshimet ishin mundësinë që korporata të financohej më prej buxhetit të shtetit, qoftë edhe me kapital apo fonde. Vetëm në vitin 2021, humbjet e korporatës investimeve shqiptare llogariteshin në 19.4 milion lek. E po, pa puna, do bëj dhe unë një tender për një makinë luksoze, për një makinë të shtrenjtë. Dashur shikues, ky ishte emisioni edhe për mbrëmjen e sotme. Ne do takohemi sërish nesër mbrëma. Mos u ndani nga ekrani MCN TV. Natën e mirë dhe miropafshim. Zoj, do të çik parfume.